Mështes akoma më fuqishëm në KLP-qut ajo? Po, besoj se Dievu asqarova se si është kryuar KLP-ja. KLP-ja është kryuar mbi bazë të emërimeve të bëra nga Arta Marku, që u bë prokurore përgjithshme në dhunim të kushtetutës me 69 vota. Keni harruar? Dhe bëri gjithë emërimet e sistemit prokurorisë, që dilte KLP-ja që doli, që dilte SPAK-u që doli, që dilte prokuroria që doli. Dhe edhe mi gjithë atëve, u kam thënë to probleme me kohë dhe u kam thënë prokurorin e keni ju dhe Edi Rama. Dhe përgjegjësinë për krimin dhe për korrupsion e keni ju dhe Edi Rama. Te gjykata kushtetuese jam unë president. Këtu nuk ka shaka dhe ju dini që shakat nuk kanë ekzistuar në atë çështje. Tani vim tek dumdumani. E para njëherë kërkoj ndjesë gjithë prokurorëve të SPAK-ut që nuk janë si ai. Sepse unë e kam thënë dhe më parë, bile kam thënë dhe për Zotin Berisha, që te SPAK-u kam thënë ka dumduman, ka dhe njerëz prokuror prokurore që luftojnë krimin, që luftojnë korrupsionin e tjerë, kam bërë deklaratë solidariteti për prokuroren që ishte kërcënuar nga banditët. Nuk ka njëri në prokurori që nuk e di se çfarë mbështetje i kam dhënë unë Arben Rakipit. Se çfarë mbështetje i kam dhënë unë grupit prokurorëve që merresh me hetimin e çështjes Ajdari, që e bllokon Arben Rakipi me Fatos Klosin. Edhe me gjithë grupin tjetër. Dhe kam thënë publikisht, isha 30 vjeç, do gjejmë vrasit e Azemajdarit dhe vrasit e vrasit e Azemajdarit. Dhe di shumë mirë Fatosi dhe Rakipja, se si për 24 orë, i dënuar i Jau Saliu, ka ardhur në Shqipëri. Dakord. Për atë akt që ka kryer, por që ka qenë pjesë aty akti. Dhe po i them tani dumdumanit. Tre herë me një gazetare që të del ty te Metamorfoza, ke përmend emrin tim, që po më hetojnë mua për çështja. E ke çu dhe njerëz që të më mbushin mendje që ti ju nga Shqipëria. Po pse legendë si puna jote amun? Që të dritat goja. Qa prokurori e ti? Gjumon vjerën time ti, marrësh peng vjerën time. Marrësh peng familjen time. E kujton se do marrësh partinë e Lirisë që t'ja çosh ati Tarallakut. Po pse nuk nxorëm si me ne? Me lulushët andej, që të lëmë lulushët këtu, dhe qim ka gjinë dhe qim ka gjishat e tua, që i përdorë për të asgjësuar pluralizmin politik Shqipëri, po pse më palaco ka frikilimet nga bullu jytë, dhe Amerikanëve të tu si Adriani dhe Megonigali, se dhe Adriani Amerikanështë. Po Ilimeda nga burgu do të ta shpërbëj atë celul kriminale që është atje, o palaco. Hare ditë televizor me mua ti, me që ke vendosur të mesh me politikë. Si fletin emër të SPAK-ut? Po SPAK-un për ndaj bëm, që çdo prokuror të ketë përgjegjësinë e ti, dhe janë barabartë. Ti aty për të firmosën emër SPAK-ut, jo për të bërë zëdhënësin politikë të partisë rilindje. Do si edhe shti demokracinë Shqipëri, ti njërën. Të kanë thënë ty Amerikanë të vësush më mburë, për kur duash ti, edhe Amerikanë të tu. Balafaqohemi këtu, edhe në Amerikë. Për nuk zorët më ndju, palaco. Për mu ka dash legendarit në Fosburg që në thedyshin, më la një vit për imunitet, e në thrisin gjdo javë, s'ka parë, më thoshin, ata dhe Prel Martini ik, se kemi urdhër,
E msolli Fatosnan Olon Tevçuçi dhe më tha, shkote Pasoku e shkote Krakshi, se ishte akoma në pushtet. Ca kohë sa qetësohet situata. O Palaço. O Dumduman. Regjim tonë mankutës do bëjmë ne këtu. Prandaj thiri mendjes. Reflekto, thello. Nuk të mbron dot, as KLP-ja, as Zoti. Nëse shkel kushtetutën. Dhe ky nuk është kërcënim. Kjo është ndihmë që po t'jepet, këshillim. Ignorant. Ti hapet që zdian në dhjetor 2019 me urdhër të Tiranës dhe të Megonigalit në kulmin e luftës për të mbrojtur kushtetutën dhe gjykatën kushtetuese. O Palaço. Po çfarë presim ne? Thuash ti që kam takuar me Megonigalin? Çfarë presim ne? Që të thuash ti atë që digji Shqipëria që i ka vajtur 20 herë në burg në fier Kastrioti Ismailit për t'i dhënë jep dëshmi kundër Ilirmetës. Që të dalësh ti nga burgu e të vija i këtu, se Ilirmeta nuk është kujdesur për ty, ti pse mbron Ilirmetën? Ku ka fjet Ilirmeta, si ka fjet Ilirmeta? O të rallak. Po Ilirmeta në atë vit ka qenë ministri i jashtëm. Ka 150 metë jashtë shtetit. Po ti merresh me ato punë, sepse nuk ke takat ti të arrestosh Eron Velin. Si unë biti me favore, ty dhe atyre tjerve. Pronarin faktik ti që nëratoj Tiranës. Ti nuk ke takat, se e Palaço, të thrasë që diramën, që ka bërë ato vendime qeverie në kundështim të plot me ligjin, dhe që një drejtor atje i prokurimit ka thënë kjo është e palishme, sepse ti e prokuror jo i Amerikanëve, ti e jo një Gjellagatçit, e mos u fshiti mas Amerikanëve, se ka Amerikanë të ndershëm, e patriotë,